dhe fillova të kuptoj që nuk kishin përplasje me njëra tjetrën. Më jep 2-3 nga këto ilustrime. Qoftë për krijimin e njerëzit. Ne kemi transmetime ku thuhet se nuk do jemi të aftë kur të krijojmë njeriu. Dhe sot akoma nuk është krijuar. Po janë me qindra argumente. Kur është folur për shembull për galaktikat, është folur për qejt, është folur për hapësirën, për miliona galaktika, në kohën kur shpërthimet e mëdha, po, për Big Bang, në kohën kur njerëzimi në kohën 7 ditët e krijimit. Në kohën kur njerëzimi akoma nuk e kishte këtë informacion, e cila u vërtetua më vonë që po që nga e vërtet, që kanë miliarda galaktika, të cilët kanë miliona sisteme diellore etj etj. Dhe ajo që un kam dashur gjithmonë të bëj, edhe se si një djalë pak i lëvizshëm në këtë aspekt, nuk kam dashur ta buças kur atë që besoj, por kam dashur që ta reflektoj nëpërmjet veprave, sepse mendoj që është mënyra më e mirë edhe për vetë ne, por edhe për komunitetin ku jetojmë. Që ta jetosh dhe ta reflektosh nëpërmjet veprave. Çfarë simbolikon më të fortë që të vjen në këtë moment? Simbolikon e besimit më të fortë, që mund të jetë një akt njerëzor, shpirtëror me dikë tjetër, që mund të jetë një momentum bërje mirë, që mund të jetë një qartësim i Jotit. Çfarë të vjen këtë moment më thuash? Unë ditë të them një gjë më të rëndësishme që ka ndodhur në jetën time, e cila ka qenë në të njëjtën fest si kjo e sotmja. Që është nisja e rrugtimit tim me fundjavën ndryshe. Ka qenë ditën e Bajramit, si një ditë ku të gjithë ne jemi mësuar që ta festojmë me familjen tonë. Dhe unë po atë ditë vendosa që ta kaloj ndryshe. Sepse nga lezimet që kisha kohë që vijoja, kuptova se kjo fe në thelb ka që ne jetojmë për njëri tjetrin. Ne jetojmë për njëri tjetrin dhe solidariteti njerëzor ishte kryefjalë. Të mbush kjo? Sigurisht që po. Është burim frymëzimi për mua, jo vetëm në punën që bëj, por në aspektin familjar, në zgjidhjen e vështirësive. Ndihemi plotësuar, pavarësisht se sa më shumë lidhesh me besimin, dhe këtë nuk e kam vetëm fjalën për besimin fetar. Sepse Islami ka folur shumë për ekonominë islame, ka folur shumë për mjekësinë, ka folur për astronominë, ka folur për mënyrën, për ligjin. Dhe deri më tani nuk kam gjetur një argument që të kem mundësi ta kundërshtoj, edhe pse në fillim e mora me shumë qejf që të gjeja diçka, të bija në një pakt me veten që unë nuk e pranoj dot këtë koncept dhe nuk e besoj këtë gjë. Ke më kërkime me dyshim apo ke kërkime me besim tani? Jo, tani kam kërkime me besim dhe më intereson shumë të kuptoj se si njerëzit e kanë jetuar këtë besim në breza të ndryshëm. Dhe kam kuptuar që edhe pse njerëzit kanë agjëruar, njerëzit kanë pasur besim edhe 1000 vjet më përpara, ndoshta mendoj që feja çdo është ndërtuar për t'ju përshtatur çdo lloj kohe. Dhe gjithmonë kam parë atë raportin si ja kanë dalë atëherë me sot. Dhe çdo ditë kuptoj që është ndërtuar në perfeksion për t'ju përshtatur çdo lloj kohe. E rëndësishme është që marrëdhënia që ti krijon të mos jetë në duart e njerëzve. Të jetë një thelpsore midis teje dhe krijuesit të tij. Eksakt. Do kthehem më një herë te ty pastaj për të nisur diskutime, për të rrëfimeve ose qëndrimeve. Albatros, Stefan Zweig është shkrimtari im i preferuar, nuk besoj që ti do të më thuash që s'është shkrimtar për të referuar. Thoshte tek Bota e Djeshme kur kam lexuar 1001 net, letërsinë e lindjes, kam kuptuar që perëndimi duhet të mësoj shumë nga nën shtresat, stërhollimet e prallës së 1001 netëve. Ka shumë momente në letërsinë e perëndimit që futja Toledos, më vjen tani, që përshkruan mrekullin e shpikjes apo zbulesës së matematikës, së mjekësisë të arbri, nga bota e lindjes drejt perëndimit, apo mrekullin e banesës së myslimanve përkundrejt kështjellave të katolikëve, tek çifutja e Toledos tregon një botë të ngrohtë dhe një botë të ftohtë. Si qëndrojnë këto balanca për ty sot dhe jeta jon, që nëse quhet moderne nuk e di, po a do e quajmë postmoderne nuk ka rëndësi, të japim atë epitet që secili ka. Unë i kam pasion ato që në anglisht quhet comparative religion, do an krahasimin religjioneve, njësi arbri, jam udhëhequr nga dëshira që të vizitoj, të shoh,
të jem pjesë e gjitha gjërave që njerëzit i konstruojnë të rëndësishme, në fund ka marrë përfundimin që nuk është për destinacionin, por është rrugtimi i rëndësishëm. Gjatë rrugtimit njeriu transformohet. Fati ynë ku ne jetojmë në një vend ku tradita abrahamike vjen në shprehje nëpërmjet religjioneve të ndryshme. Don aty ynë Abrahami, Ibrahimi, domethënë është babai i përbashkët të gjitha religjioneve. Kjo është pika e përbashkët edhe e judaizmit, edhe e krishterizmit, edhe e islamit. Domthonë është tradita e njëjtë e cila interpretohet në pikë vështrime të ndryshme. Unë jam i prirur që të shoh të përbashkëtën dhe jo atë që na dallon. Te kjo çështje që e shtrove ti është një detaj shumë i rëndësishëm, keq kuptim themelor në botën perëndimore. Çka është bota perëndimore? Bota perëndimore si e kuptojmë ne është jo e vërtetë. Ajo që ka ne e përjetojmë si lindje e mesme, është pjesë e kulturës përëndimore, është gjeneza e kulturës përëndimore. Dhe mënë, aty ka fillu gjithë shka që sot konsiderohet kulturë përëndimore. Aty ka lindë tradita abrahamike, aty ka lindë shkenca, aty ka lindë filozofia, edhe ajo që ka ne e mendojmë si filozofi greke, nëse futemi në gjenezën e vetë, e shojmë që është importuar nga fenikasit, është i marrë nga... ka shku ata filozofët e vjetër, kanë taku ca priftërinë e Egjipt, kanë marrë ca ide, dhënë, gjeneza është i shpreje që unë kam hasë në lindjen e mesme, me thotë bota ka fillu këtu dhe këtu do përfundoj. Për këtë arsye, çdo gjë që ndodhë këtu, ka peshë edhe në anën tjetër të globit. Dhe, kështu që, duhet reflektojmë bitë për bashkët, jo mbi atë që ka është, që ka ne në dalon. Aty ku ka linë tradita abrahamike, në ato vende, pavarësisht a interpretojmë si judaizm, a e shojmë si krishtenizm në gjitha variacionet e veta, krishtenizmi ka shumë deg, apo e shojmë si islam në gjitha traditat e veta, suni, shia, rendet e dërvishve, që ku, këto që thojnë, bektashit janë njën nga 12 radhët e dërvishve, pavarësisht ka e shojmë këto, e shetë që në esencën e vetë, gjdoj gjëje, është dashuria për faktin edhe mirënjohja për faktin që ne egzistojmë. Dhe kjo është esenca e mendimit që ka lindë aty. Aty ka lindë toleranca, aty ka lindë guximi për të pranuar bashkëtesën. Duhet guxim për të pranuar bashkëtesën. Instikti natyror është me refuzu bashkëtesën. Më thonë, instikti... Për të prevaluar si... Po, për të dominuar, për të... Edhe për jashtuar në një farë mënyrë. Edhe në esencën e besimit, dhe këtu është ajo ngrosia që lind për traditës abrahamike, që në përëndimin që ne e kuptojmë sot, që vonë e ka përqafu traditën abrahamike, për shemë suedezët, norvegjezët e kanë përqafu në shekullin e 10-11, do më thonë këto janë fakte, në esencën e kësoj tradite është mirënjohja për faktin që ne egzistojmë. Nëse shikojmë matematikisht, sot shkenca kam rritë dhe i në pikën që genetikisht gjithë shka është numra, formula,